Një gjë jashtëzakonisht shumë e madhe ka ndodhur në QSUT, por prisni për ta dëgjuar sepse do ta them në fund. Teksa reanimacioni qendror në QSUT ka vetëm 30 vende. Ata të cilët do duhet shkojnë në reanimacion do duhet presin që të vdes njëri nga ata të cilët janë shtruar aty, që të futet tjetri. Pra 30 vende, sikur të ishte vetëm për Tiranën, lere që është për gjithë Shqipërinë. Dhe presin mjekët aty të vdes një pacient që të hyjë pacienti tjetër. Ndryshe pastaj ai I cili është në pritje, sa kohë nuk ka vdekur ky, do vdesja ai tjetri. Tu ke shefa shërbimesh të frikshëm të cilët I çojnë pacientët e tyre tek klinikat e tyre private, nuk u pranojnë analizat, siç është shefi I endokrinologjisë. I çon ai atje tek klinika e vet që ka tek Sallvaret. Nëse ti nuk I çon analizat e tij, ai nuk njeh asnjë analizë tjetër. I rrjep pacientët. Tjetër, ke pastaj analizat të cilat nuk kryen në spital, një shumësi shumë e madhe analizash dhe duhet shkosh në klinikat private. Ke mjek këtu të cilët trafikojnë pacient në klinikat private. Pastaj ke mungesën e ilaçeve, në onkologji ka mungesë ilaçesh, në pavionat të ndryshme ka mungesa ilaçesh. Ki pasur mungesa vigoni, alkooli. Ke trombektomin dhe arteriografinë atje matan që nuk funksionojnë. Nëse ti pson një goditje në kokë, pra ishemi, ti nuk trajtohesh dot. Ose do shkosh tek privati të paguash 35.000 euro, 40.000 euro, ose nëse si ke këto para, do I nënshtrohesh fatit tënd, ose vdes, ose mbetesh I paralizuar. Apo tek spitali francez që ke radhën me lente, pra persona që do duhet vendosin lente, e ke radhën në 3.000 pacient. 3.000 pacient që presin, sepse këtu për një vit e ca nuk sollën lente. Ke kardiokirurgjin këtu që nuk hapet edhe pse është gati, nuk e hapin. Për një rezonancë do duhet presësh muaj të tërë për ta bërë, për një skaner do duhet presësh me muaj të tërë për ta bërë, edhe përgjigjen do duhet ta marrësh pas 2 ose 3 javësh. Po ashtu edhe si ditë, pra si dia, për ta hedhur atë materialin që bëhet skaneri apo rezonanca, nuk e ka spitali, do duhet që pacientët ta blejnë jashtë, 3.000 lek, 2.000 lek e të tjerë. Apo edhe nga ana tjetër biopsit, një tjetër situatë e cila për mua është kriminale. U vonohen pacientëve biopsit më shumë se një muaj. Shefja e shërbimit anatomi patologjisë I çon pacientët e klinika e saj LDM atje për t'u marrë atyre para. Apo I çon në një laborator fantazëm në Itali ku edhe aty u merr para. I rrjepin pacientët. Dhe nëse ju nuk keni një arsye për të protestuar më shumë se sa kaq, ju qofshi. A e dini pse? Sepse mund vini në urgjencë këtu dhe nuk ka vende, është e bllokohet urgjenca, nuk ka vende. Presin pacientët këtu në për ambulanca 3-4 orë, 5 orë, apo I kthehen me ambulanca përsëri në për qytetet nga ata vinë, në Durrës, në Elbasan, në Korçë, se nuk ka vende spitali. Sepse këtu pavionet që janë nuk kanë vende për të shtruar pacient. E I çojnë pastaj endokrinologjia, I çon tek dermatologjia apo në një pavion tjetër. Harrohen pacientët në për pavion. E për të ardhur tek lajmi. QSUT-ja, drejtoria, drejtoresha e re e ka nisur mbar, sepse përballë gjitha këtyre problematikave, ajo po investon para për të gjelbëruar QSUT-n, ajo po investon para për të vizuar vendet e parkimit makinave. Po sa qesharake. A thua se këto janë problemet kryesore, teksa gratë që vojnë nga kanceri kanë mbetur pa brakiterapi, ku pacientët që vojnë nga kanceri janë pa ilaçe, ku pacientët që vojnë nga kanceri do duhet I bëjnë analizat në privat se shteti nuk ua bën se do duhet presësh me muaj të tërë. E në vend që këto para t'i çojnë për të mbyllur një shteg, një problematik, I çojnë tek gjelbërimi, I çojnë tek vizimi I rrugëve. A thua se ky është problemi që përballen pacientët në QSUT? Prandaj reagoni që të mos jeni edhe ju një nga ata që e psojnë. Mos jeni edhe juve një nga ata njerëz të cilët do të përballen me këto dyre spitale, sepse një ditë gjithë do përballemi, por të mos ju kushtoj jetën juve dhe familjarëve tuaj, apo mos diagnostikimin e duhur, sepse mungojnë aparaturat, janë prishur disa të tjera. Duhet të reagojmë gjithë bashkë, është për Shqipërinë tonë, për shëndetin tonë, për arsimin tonë, kundër korrupsionit, kundër rritjes çmimeve, kundër pamundësisë që ne të blejmë një apartament e të ndërtojmë jetën tonë në këtë vend.